Amo da çosh edhe një herë këtu ta. Po, bravo, bravo. Amo da çosh edhe një herë të lutem. Zërikut ishte. Po jo ti kurse që aty që të ishte që zëria për ishte fokusi gjithë. Nuk ishte kurfar. Por e kemi votuar, kështu që e kloçi. Amo da çosh edhe një herë të lutem. Gjithë sinqeritet, se ishte shumë gjë e bukur. Do të jesh. Vini, bro. Vini.